nga mobile, me loj po filan. Shumë shërbime, do t'i dhurojmë. Ngo të shpejt, grethe në i një. Fito iPhone, apo laptop, iPad 2, aparat digital, Beats by Dre, apo Nokia Mobile. Alo, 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 alo. Ngo të shpejt, ngo të shpejt, grethe ti dhe fito. Shumë shërbime të tjera, ti mund t'i pitosh. E premia? Porsche Panamera Audi Q5 3 vetura byt. A dhe zemër t'a për një krok. Alo, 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 alo.